Ma të paftyrë se kunet e miska, veç verës kur të vinë ja lajm 50 euro pleqve e sy interson aty në qysh jetojnë këta. 11 muj, 5 pare si jepin. Për shëndetje. Nusja se ka obligim me I qyrë vjehrit, kur vetë fmive të vetë si ju intereson për ta. Jam martur që 8 vjetë, pleqtë unë kanë rahise mu dhe burit se krejtë fmin tjerë jashtë I kanë, në Zvicër, Gjermani, Suedi, Angli. Veç 2 bia janë këtu në Kosovë. Ma të paftyrë se kunet e miska, veç verës, kur të vinë ja lajmë 50 euro pleqve e si ju intereson aty në qysh jetojnë këta. 11 muj, 5 pare si jepin. Pleqt janë me penzi, unë I qyri se as me ec pa I ka për krahu smujnë. Na me një rogë mbjetojmë. Tre fmi ke me menzi ja dalim mujnë me ba, se për lukës sion renet hiqë. Qdo vervin të jashtit e reklamohen para fmive të mi me iPhone-at të tipit materi, me kere e me lukës, aknej bab e nanë si majnë. Qysh s'po ju vjen mare o mërgimtar me u anku e me thanë po qojmë në Kosovë, kur shumë për juve 50 euro në vit I jepni, edhe ato pleqve se sa për tjerë s'ju bjen në menjë që egzistojnë. A I ka pasi e kunetëve të mi, masi jon pleqt me neve e na I qyrim, me I majt pleqt krejt e edhe neve pak me na në gjithë doren, se unë se bep pleqve s'po mu I punoj kërkun, se s'ka kush I qyrë. Asnjani prej kunetve kur si kanë marrë pleqt na I here jashtë, me ja që vizen, me arsyetimin që s'muj me I qyrë. A unë që unë kanë ra, I qyri. Musum kanë linë vjeria, po ma shumë kam unë rahmet për ta se ata që I kanë prinë. Jo mush më lef se kënej vinë lavdojnë me gjanat të shtrejta, e kënej pleqve si unë imojnë e ankojnë s'po kem po me këqyrë nej për Instagrama s'lajnë vend të botës pashku. Po më dhimet vetja që jo më bloku me pleq. Kur të të mitësion shku me nejt ma shumë se 2 orë, se pleqt në shpi s'ka pas kush me nejt mi këqyrë. Po më dhimen fmija, se s'po du me lak mu e me het keq. I kum than burit, shko në Gjermani e bon diqka. Tash po e pret ende vizën e punes, e kur ti dalin letrat me shku edhe na kismet prej Zotit. Kunetët po dojnë tash me utranu, se po thojnë kush I kqyr pleqt. Ju kum than në goj këtë ver, babë e nani kini të tanë, merni të tanë e mbani ka 2-3 muj se cili, qysh I kum kqyrun me vjetë. Leti qyrin edhe gratë e juve, se na se kem njët me vujt në Kosovë. Nuk është drejtësi me jalan obligim veç një djali pleqt, e vet me nejt në të teron. Jo të dashur mërgimtar, s'po jini të drejt se po kini qef gratë e juve, mos me umer hiq me pleqt, s'po javë prishni të rezin atyne për kur gjo se po gjani plot budal në Kosovë. Mos pritni nusja me I qyr vjehrin kur vet fmive të vet që I kanë bo, s'ju intereson për ta. Se tek e fundit nusja është e huja e se ka obligim me I qyrë hiqë. Edhe unë kam vlazni, po ata të tani qyrin babë e nanë, si a gjyrin veç njanin. Postone, ju lutem anonim.